Emisioni Reze Dielli sjell për herë të parë në ekranin e A1 Report konkursin e kuzhinës në rubrikën Të gatuajmë së bashku me zonjën Tefta. Ky konkurs realizohet në bashkëpunim me Shkollën e Mesme të Hotelerit Turizmit. Shumë faktor, Po, kur themi strudel gjithmonë mendojmë një përzierje dhe një role me pejt dhe me moll. Indrit Balashi ishte nxënësi i parë i cili çeli këtë konkurs kuzhine dhe së bashku me zonjën Tefta kanë gatuar dy receta të thjeshta, por të shijshme për publikun e A1 Report. Ky konkurs do të jetë në ekranin e Reze Dielli, nga e hëna deri te Inten, ku zonja Tefta do i mësoj konkurentit pjesëmarrës receta të ndryshme gatimi, dhe ditën e premte, ajo do të zgjedhë rastësisht një nga recetat e shpjeguara gjatë javës. Konkurentit duhet të realizojë atë pas një ndim, duke mbajtur mend përmendësh edhe përbërësit e recetës. Zonja Tefta me Indritin. Po. Tani kemi punë me mishin, no? Kemi punë me mishin. Në fund të provës, nxënësit do të vlerësohet nga juria, e cila përbëhet nga zonja Tefta, një mësuese dhe një shef kuzhina. Çdo javë do të ketë një nxënës të ndryshëm deri në finalen e madhe, e cila do të jetë në muajin qershor. Të gjithë pjesëmarrësit e këtij kompeticioni do të pajisen me certifikate pjesëmarrje, si dhe me dhurata. Ndërkaq, çmimi i madh përfituesin do të jetë përveç certifikatës, edhe një dhuratë me pajisje elektroshtëpiake. Atëherë ne përsëri nesër do të jemi këtu në të njëjtën orë me të tjera receta gatimi.